As kom hi mrena, as banjo, as... As kom hamam për mi pagu teshat e për tokë. Kauçat janë presh, dhe një po flenë tokë që. Po që që shumë janë në shpisë. Me qëta ujë e vloj, mi la fmin, mi la teshat, mi la senet, ajo që është më prish të po bën. Me qëto lona, Ja vlej fëmijëve ujt, qështu e vlejnë me, edhe zjamë me me janë zi ujt, mi la me qëta, mi la fëmijë me qëta, që... Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në fshatin Kopiliq, komuna e Skënderajt. Kemi ardhur me e vizitu një familje, po shkojmë po ja trokasim derën, po shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Zarfi Mërgimtarit Një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Si je, je mirë? Mirë. Si po kalon? Qe baba. Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit shumë. Qysh e ki emnin? Laura Kadria. Laura Kadria. Po. Sa vjeç je Laura? Valla 22. Mhm. Ku a je martuna, a ki fëmijë? Po i kom tre. Tre fëmijë. Po. Burri ku është? Valla në ziko është ku të kërë në shku të të mjeki për dhënë me të dhëmë. Mhm. A tu punu diçka? Valla në ka pak që shtë. Ka pak. Po. A po në punë të rregullta, veç kush ta thirr diçka. Punë të lehta se është edhe shpinë edhe Qysh e ka emrin ai? Rexhep Kadria. Rexhep Kadria. Po. Fëmija çfarë, sa vjet i kanë fëmija? E djali ka një vjet, ky tjetri ka 7, qika ka tash i bën 10. A janë në shkollë? E qikën po e ka në shkollë, ky tjetri alo. Tjetri alo. Qysh po jetoni? Valla i më senet leksht, qështu. Mhm. Kush ja ka bo këtë shpi? Këtë shpi na ka maru një njeri, në kushive që atje një kushtë. Kur? Valla në pi, pi dimnit tani, na. Pe dimnit që të vini, a? Po. Mm -hmm. As kom hi mrena, as banjo, as... A jeni konë tu jetu ma edhe këtë shpi këtë? Po i na kom bashkë, po tash të kena maru shpi tonë. Aha. A ne është konati, do më thonë, ja? I vjen? Po, konati. Mhm. A po ndihmon dikush diçka? A merr ndonjë ndihmë sociale në ca? Qështu. As më, as ma sociale, as ma kurgjë, as se. Ja. Ma kusoja që kjo shpi. Mhm. Po të mirë, këmi, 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 shti, këmi me flej. Po. Që e kusoja ma keqja. Vjen dimni, fëmija ku s'ka ku flej. Po, as kanë mujtë me bo renovim hiç, a? Jo. Shpin, jo. Jo. A është dikush i katunit të që e ka bo? Po, është Mërsel, zyshme që që bëjam në si adi, që Mërsel. Mhm. Me i dore, apo keni me hongër me pija? Ja, qysh... në ka pak, qështu, po e ma shumë të, po e këm keq, qështu, të sene, që na vynë ma, ma shumë të, mm -hmm. qështu. Dimnin domethonë e keni kalu këto, a? Qëtë shpi? Po. A keni pas ftofta? Vallon po, dimnit ma shumë të ftoft, shpia këtë bira, qedera, mm. këtë presht. A keni pas dru për dimër? Vallon jo. Jo. Po do të shku me bojt me krahë mal. Mm. Në për zhegë, në për dimin, në për qështu. E, për çka keni hallin ma të madh? Çka keni nevojë ma shumë? Ma shumë të për qëtë shpi, mm -hmm. që ka mundësi, Edhe për qëta fëmijë që ka nevojë naj sen, Zoti i shpërbleftë i ndihmoftë. Po, komuna jeni konë me bo kërkesa, diçka me ndihmu? Jena konë, po s'na ka bo problem kurgjo. Jo. Na kanë pytë sen. Mm Zoti ju ndihmoftë. Fëmija janë mirë me shëndet fëmija? Mirë janë, mirë, fëmija mirë. Alhamdulillah. A mund qëto me na qelë? Po, po. Shumë Se janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Shumë faleminderit për juve. Zoti shpërbleftë ju rujtë. Amin, tonë, inshallah. Amin. Edhe me hongër me pi ju kena ble. Shumë faleminderit. Edhe kallzoja gjendjen mrena qysh e keni. Kjo është banja, qëre, as kam bërë. E kam bërë fëmija për qyqe, qëre, as kam hamam për mi pagu teshat e për tokë, që tjetra qështu, qëre, do. As ku ku i lë vend, as ku i kom që flej. Ne po flejmë në sallon, po flejmë në sallon. Kauçat janë presh, dhe një, po flejmë në tokë që. Po që që shkot janë në shkës. Që shpare të kom në këtë rrugë, që të, që të fle me qikë, që të fle në ulën tokë me, me djallë, që, që shka që një zërë një. Me qëta ujë e vloj mi la fmin, mi la teshat, mi la senet, ajo që është me prish të po bën, se që në dhe vetë, sot, sot kur i t'i loj teshat, i kërkoj, i shpërloj, me qëta i loj fmin, në banje, pa bejler, pa gëgjo, që ka mundësi në i kosh në më në ndihmu, Zoti shpërbleft. Me qëto lona, ja vloj fëmijëve ujt, që është e vlejnë me, edhe zjamë me me janë zi ujt, mi la me qëta, mi la fëmijë me qëta, që të këshirë edhe vetë. Që, që ka mundësi në lemu, Zoti shpërbleft, i lemoft. Numri i telefonit është 043 590 750.